Përshëndetje të gjithëve. Atëherë së pari me kërkesë të kryeministrit të Shqipërisë, kryetarit të Partisë Socialiste Zoti Edi Rama, i cili më ka kërkuar që të hap listën e Beratit. Unë e kam pranuar këtë dhe do të jem në listën e sigurt të qarkut Berat. Po ashtu në listën e sigurt të qarkut Berat do të jetë mjekja e njohur Enriketa Jao, e cila ka një eksperiencë të gjatë në fushën e mjekësisë, patjetër që i ka shërbyer komunitetit jo vetëm të qarkut Berat apo të zonës Çorovodës, por në fakt të gjithë Shqipërisë, pasi punon pranë spitalit ushtarak. Në listën e hapur të qarkut Berat, Enriketa Jao. Për sa i përket listës së hapur, në listën e hapur ne kemi tashmë të përfaqësuar patjetër dhe deputetët që vinë nga platforma Deputeti që duam. Kuptohet që gjithë grupë moshat janë po ashtu të përfaqësuara. Kemi po ashtu profesione të cilat janë përfaqësuara më së miri, kemi inxhinier, kemi mjek, kemi ekonomist, kemi individ formuar në shkencat politike dhe eksperiencë në fushata jo vetëm në Shqipëri. Unë do të filloj me Matija Rexhepi, e cila është një vajzë e re, është koordinatorja për rinin për qarkun Berat, e cila do të jetë pjesë e listës së hapur. Kemi po ashtu Atixhe Ekonomin, e cila është aktualisht deputete që përfaqëson qarkun Berat në Parlamentin e Shqipërisë. Kemi zotin Julian Zyla, i cili do të përfaqësojë zonën e Kuçovës, është një djalë i cili ka eksperjenca të gjata edhe në diasporë, edhe jashtë Shqipërisë, është besoj për shumë prej jush që mbuloni mediat edhe i njohur, pasi është dhe analist politik. Kemi zotin Adrian Islami, i cili është një inxhinier, është i përqendruar më shumë në fushën e zhvillimeve të projekteve të energjisë dhe të infrastrukturës së tërësi, do të jetë po ashtu përfaqësues i zonës së Kuçovës. Kemi zotin Erdi Syka, i cili do të përfaqësojë zonën e Dimalit, ka një eksperiencë të gjatë jo vetëm në pushtetin vendor, por po ashtu edhe për sa i përket projekteve të cilat kanë mbështetur pushtetin vendor gjatë viteve të fundit, të cilat janë krijuar nga donatorët, siç është projekti Bashkive të Forta, ky ka qenë pjesë e këtij projekti. Kemi zotin Fadil Nasufi, i cili do të përfaqësojë, do të jetë pjesë e listës së hapur dhe do të fokusohet në zonën e Dimalit. Kemi gjithashtu Hysen Buzalin, i cili do të fokusohet në zonën e Çorovodës dhe të Poliçanit, i cili po ashtu vjen nga shkencat mjekësore me një eksperiencë të gjatë në menaxhimin e strukturave mjekësore dhe jo vetëm. Kjo është lista e Beratit. Unë jam besim plot që kjo është një listë e cila përfaqëson më së miri kapacitetet që ka qarku i Beratit dhe patjetër që ne do të bëjmë më të mirën që të vazhdojmë atë transformim që ne kemi përjetuar tashmë edhe në Bashkinë e Beratit, shikojmë një transformim rrojësor dhe realizimin e potencialit plot që ka ky qark i jashtëzakonshëm. Faleminderit.